الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Pas ka dëshim se që dhim gjithë që muslimani e lutë vetëm Allahun subhanu wa ta'ala. Dhe kur të lutë Allahun, atëherë i shpreson edhe i bashkë presat e ti që Allah subhanu wa ta'ala mi përgjigj lutjes ti, mi a realizu edhe përmbush dëshirët edhe mi a dhanë atë që e kërkan prej ti. Mirë po si që kemi pa dëri tash, pe i derisëve tona, pra kemi e kemi kuptu që duaja ka kushte. Dhe kushtet janë shumë të mëdha, shumë madhore. Po ashtu ka dhe rregulla e debe të rëndësishme që muslimani duhet t'i kushtojë rëndësi e atë kujdesit për to. Mënyrë që lutjet e ti të marrin përgjigje prej Allahut subhanahu wa taala. Po që të realizohen lutjet e ti dhe të realizohen dëshirat edhe shpresat cilat i ka varë të Allahu subhanahu wa taala. Andaj për të realizuar këto, pa tjetër duhet që po të mundohet besimtari të përmbush këto kushte edhe të plotësoj apo të përkryj këto edebe, këto regula. Dhe këto kushte dhe këto regula apo këto edebe, gjitha janë të rëndësishme. Pa kanë shamrën të rëndësi. Mirë po, disa për tyre janë më të rëndësishme se sa disa tjera. Pa ato dalojnë sa i përket rëndësisë. Ka se ka prej kushteve që janë kusht për saktësi në doas. Po doaja nuk pranohet ndryshe veç se kur njeriu e plason ose e sjell këtë kusht. E prej tyre pra janë vetëm rregulla, edebe, do sunete, gjëra të preferuara, cilat e plesojnë apo e përkryjnë doan tonë. Dhe muslimani, cilat Allah subhanahu taala i ka dhënë sukses, edhe i ka inspiru drejt rrugës drejt, pa dyshim që mundohet t'i kushtojë rëndësi dhe t'u përmbahet gjitha këtyre kushteve dhe rregullave, pa përjashtim. Mënyrë që t'arri hisë edhe sasi më të madhe në mirësin edhe dhuntin e Allahu subhanahu taala. Në dersët e kaluara ne kemi përmend disa prej kushteve të rëndësishme të duas, gjithashtu edhe disa prej rregullave. Sidomos kur i kemi shpjeguar hadithin e Abu Hurajres radhiyallahu anhu, cilin e transmeton muslimin në sahihën e ti, ku të regohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, inna Allahe tajibun, la yaqbalu illa tajiba. Vërtet, Allah është i mirë, edhe nuk e pranon, vetëm atë vepër që është i mirë. Wa inna Allahe ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Dhe vërtet, Allah subhanahu taala i ka urdhëruar besimtarët me atë që i ka urdhëruar dhe të dërguarit. Fa qala ta'ala, ya ayyuha ar-rusulu, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna 'alim. Prandaj thot Allah subhanahu taala ka thon, o ju të dërguar, hani prej të mirave, për gjërat e lejuara që janë halal. Edhe veproni punë të mira, nga se vërtet unë e di çdo gjë që punon ju. Wa qala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min at-tayyibati min tayyibati ma razaqnakum. Edhe ka thon Allah, o ju që keni besuar, hani prej të mirave që ne ju kemi furnizuar. Pra, hani prej gjërat lejuara që ne ju kemi furnizuar me to. Thumma dhakara ar-rajula. Pastaj pejgamberi sa më thotë ka përmend një person. Yutilu as-safara ash'atha aghbar, i cili ka udhëtuar një kohë gjatë edhe do thotë është i tërë i pluhrosur edhe flakët i kanë shprishur. Yamuddu yadayhi lis-sama'i ya rabbi ya rabbi. Edhe në këtë gjendje të vështirë i drejton turp kashillë. Pra me lutë Allah subhanahu wa taala me nxjerr apo me ja lecu këtë gjendje vështirë. Dhe thot, o Zoti im, pra lutë Allah subhanahu wa taala. Mirë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mat'amuhu haram, wa mashrabu haram, wa malbasu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba li dhalik. Fa anna yustajaba li dhalik. Mirë po thot, ushimi i tij ka qenë haram, pija haram, rroba të cilat i ka veshë ka pas haram, edhe do thot është është shyrë dhe furnizuar gjithmonë me haram. Andaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si të marrë përgjigje kjo lutje ose si të përgjigjet Allah subhanahu taala këtij personi. Pra në këtë fjalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këtë fjalë në fund, si të përgjigjet Allah këtij personi, kemi shenjë, sinjal që duaja për të pranuar edhe për të marrë përgjigje patjetër
po kushe që do të plotësohen. Pa tjetër ka kushe që do të realizohen. Pra pa tjetër ka rregulla, kriteret që njeriu do të i përmbahet. Prandaj nëse dikush tregohet neglizhant, edhe nuk e përmbush njërën për këtyre kushtave apo rregullave, atëherë duaja e tij nuk merr përgjigje. Në fillim këtyre kushteve, pra e para për gjitha kushteve, madje kjo është, do thot, kusht në çdo adhurim, me cilin ne kërkojmë afrim të Allahut subhanahu wa taala, pa dyshim, pra është ikhlasi, sinqeriteti. Me bë duan sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala. Kjo është kusht bazik. Thot edhe është kusht i rëndësishëm që nuk pranohet duaja pa të. Madje që është asnjë ibadet, asnjë adhurim nuk pranohet nëse njeriu nuk e realizon këtë kusht, edhe nuk e sjell këtë kusht. Allah subhanahu wa taala thot në surën Zumar në ajetin e 3: Ela lillahi dinul khalis. Po të vjen re vërtet për Allah subhanahu wa taala i përket e gjithë feja e pastër. Pra fejen adhurimin që lëneja kushtojnë pasër, të kulluar Allah s.a. Khalis do të të pasër, i gjitha njola. Po ashtu në surën bejjën e ajetën e 5, Allah s.a. Wa ma umiru illa li abudullaha mukhlesin ala huddina hunefa. Dhe ata ju nërduar, ishin urduruar që të adhurojnë Allah s.a. sinqerisht, mukhlesin, po me besim të pasër, me sinqeritet të plotë. Që krejtë fenë, pra të pasër të jakushtojnë Allahu subhanahu wa taala. Edhe duke qenë pra hunefa, duke qenë besim drejtë. Në surën Ghafir në ajetin 14, Allahu thotë: Fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din, walau kariha al-kafirun. Luteni Allahun subhanahu wa taala duke jakushtuar ati gjitha adhurimet e juaja me sinqeritet të plotë. Edhe nëse këtë gjithë të urejnë jo besimtarët. Në surën Araf, në ajetin 29, Allah thotë: Kul emara rabbi bil qist. Thuaj, Zotim urdhon për drejtësi. Po që njerëz të përmbahen drejtësisë. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Edhe drejtoni fytyrat e juaja. Vetëm ka Allahu subhanahu wa taala në çdo xhami. Pra adhuroni vetëm Allahun. Wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din. Dhe lutën e Allahut subhanahu teala me sinqeritet plot. Po me që gjithë fen, adhurimin dhe lutjet tua, tuaja t'ia kushtoni sinqerisht Allahut subhanahu. Kama bada yakum ta'udun, thot ashtu siç ju ka kriju Allah subhanahu teala në fillim, prap do t'ju kthej juve. Dhe është pohuar në hadithin që transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa hadithi është e Tirmidhiu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Idha sa'alta fas'alillah." Kur të kërkosh prej dikujt apo kur ta lutesh dikon, atëherë lutë vetëm Allahun. Edhe kërko vetëm për Allahut. "Wa idha ista'anta fasta'in billah." Edhe kur të kërkosh ndihmë, kërko vetëm prej Allahut. "Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." Fatë edhe dia, pra ti je i bindur se sikur i gjithë njerëzimit të bëhen bashkë për me të asilë një gjë dobishme, për me të bëhë dobi, nuk kanë mundësi vetëm ajë sa ka caktu Allah s.w.t. Wa in istemi'u ala en jadurruke bi shejin, lem jadurruke illa bi shejin, ka të ketëbehu Allahu alaik. Edhe nëse gjithë njerëzimi bëhen bashkë me të dëmtu, me të dishka, nuk kanë mundësi me të dëmtu vetëm ajë sa ka caktu Allah. Rufi ati l'aklamu ma gjeffet i suhuf, sa të lapsat jenë gritë edhe fletat jenë tha. Pra është ka përfundu caktimi Allahu subhanahu. Pra këto fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për bëhet kur ta lutësh lutë vetëm Allahun, edhe kur të kërkosh ndihmë, kërko vetëm për Allahut, po na urdhon që pra në lutjet tona dhe kërkimin e ndihmës të kemi sinqeritet plot për Allahun subhanahu. Pa mos ta lutim askën përveç Allahut dhe mos të kërkojmë ndihmë prej askujt përveç tij, prej tij. Kjo është një çështje obligative që i caktohet obligativisht për çdo musliman. Gjasë çështat e Milkaimi, Allahu mëshiroft, thot li anna vasit ibn Rajibi, Allahu mëshiroft, thot li anna su'ala fihi idharu dhulli min as-sa'ili wal maskanati wal hajati wal iftiqar. Për gjat lutjes lutse e shfaq për ujin, në shtrimin, varfrinë dhe nevojën e madhe që ka për Allahun subhanahu. وفيه الاعتراف بقدرة المسؤول على دفع هذا الضرر
ونيل المطلوب وجلب المنافع ودرء المضار. Po ashtu thot kur dikush e lut dikën tjetër, atëherë ai pranon veten e tij, pra është i bindur që ati cilët po i drejtohet me lutje, ai ka mundësi mi a largu të keqen që e ka godit. Edhe është në forcën e tij, në mësinë e tij mi a sjell edhe mi a dhon atë që po a kërkon. Pra mi a sjell dobit edhe mi a largu dëmët. Wa la yasluhu dhullu wal iftikharu illa lillahi wahdahu. Për këtë arsye thot në shtrimi edhe për ulja, edhe shfaqja e nevojës edhe varfris, thot nuk bënd të drejtohet as kujt tjetër përveç Allahu subhanahu. Nga se thot li ennehu haqiqatul ubudiyya, nga se kjo është realiteti i adhurimit. Kjo është realiteti i qenit rob i dikuj. Por për këtë arsye duaja do të drejtohet vetëm Allahut. Edhe shejhu Islam ibn Taymiyyah Allahu subhanahu thot wa min a'zami al-i'tida'i wal-'udwan wadh-dhulli wal-hawan an yud'a ghayru Allah. Fa inna dhalika min ash-shirk. Wallahu la yaghfiru an yushraka bih. Thot shkelja më e madhe që e bën njerëz, pa që i shkelin kufit e letë shumë edhe dalim e thot prej kufive që ja ka caktu Allah s.w.t. Po një kosisht është edhe poshtrimi edhe përbuzja ma ma dhe që njëri jo e bën vetës kër e ljudi kënë të tërpën e shakot. Nga se thot kjo është prej shirkut e Allah s.w.t. nuk e falë shirkun. Ua inë në shirkë e ljodhull më nadhim. Thot Allah ka thonë për shirkun vëtet që shirkë është një padritësia ma dhe. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد. Kështu që do dajtë që shka dhe në Allah sërën këfë që shpeson takimin me Zotin e ti. Pra beson këtë gjë, atër le të bëj pun të mira, edhe mos të jashë shaj Allah subhanët ala Zotin e ti asëkën edhe asë gjë në adhërën. Pasaj vazhdo në thëtë mos më alu lë makhluki, muharramu lë gajri lë haqë. Ma dhe thëtë edhe krijesën me lutë, po në gjërat edhe për çështjet që janë mundësi të krijesës. Po ka mundësi me të nimu, Allah ja ka dhonë atë mundësi. Me kërku diçka për krijesës edhe me lutë në këto çështje, thotë edhe kjo është e ndaluar pa nevojë. Pra nëse nuk ke nevojë nuk bën me kërku për krijesës asgjë. Kama thabata an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi al-ahadith as-sahiha fi tahrim al-mas'alati lahu wa li ghayrihi. Po siç është pohuar në hadithet e sakta për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që ai e ka ndaluar me lyp prej tij apo prej dikujt tjetër, po për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam apo për dikujt tjetër. Ke hadithi Hakim wa Qabis wa ghayrihima. Po siç ka hadithi Hakimit i Qabis, pra këta janë prej sahabive për pejgamberin dhe të tjerëve. Pastaj thot: Fe fi hadithi Hakim ibn Hizam, kale se eltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tani. Dhe një dhe shkova të pejgamberi sasom dhe kërkova, lypa, o pasuri, e aj më dha. Thumë mëse el të hu fe atani, pas aj prap kërkova për ti dhe aj prap më dha. Thumë mëse el të hu fe atani, pas aj prap kërkova dhe prap më dha. Thumë më kale, ja hakim, inë hadhe l'male khadiratun hulua. Ka thonë, o hakim, kjo pasuri, pro pasuria kësaj bote është si kur një frut, që është i njom, edhe është i sheshëm, i embëllë. Pra pejgamberi sa son po tregon se pasuria e kësaj bote i përfshin këto dy cilësi. Domthonë edhe është e sheshme për njeriu, po e shijon, po edhe është e bukur kur të shikon, po e josh. Pra këto dy cilësi, nëse janë ndome, secila prej tyre do thotë e tundon njëri. E si është rasti kur bëhen dy janë bashkë. Domthonë kur e shah i pëlqen, po edhe kur e shijon, do thotë i pëlqen gjithashtu. Prandaj thot, "Faman akhadahu bi tibi nafsin burika lahu fi." Kështu që kushdo që e merr këtë pasuri, po pasurinë e kësaj bote, me zemër të hapur, me shpirt të mirë, po pa e lakmushëm. E merr vetëm ai sa ka nevojë, jo më shumë, nuk e lakmon, s'ka lakmi të madhe që me të bu sa më shumë prej. Fat Allah e bereqet atë pasuri. Allah e bereqet e bekon pasurinë e tij. Wa man akhadhahu bi israfi nafsin lam yubarak lahu fihi. Ai që munohet, do thotë merr pasurinë me lakmi të madh, munohet sa më shumë, do thotë me tubu prej sajna, duke e dashur, pa duke e lakmu shumë, atëherë thotë Allah nuk i jep përreqen në atë pasuri. Wa kana kalladhi ya'kulu wa la yashba'. Edhe këy fundi thotë është sikur ai që han edhe nuk gopet kurrë. Po këto janë disa lloj smundjeve që njeriu han
si që dim edhe kur në ngopët. Wal yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla. Do të dora e lartë që jep është më e mirë se sa dora që shtrihet për me marrë. Po këtë shtoi ka këshillu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shokët e tij. Këtë hadith e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Po ashtu thotë Ibn Auf ibn Malik al-Ashja'i, qal kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'atan aw thamaniyah. Auf ibn Malik al-Ashja'i tregon thotë ne ditë ishim 7 persona ose 8 të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ala tubayi'uni? Atë bejasum ka thonë a nuk ma po ma jepni besën për Zotin? Fa kunna qad bayi'naka ya Rasulullah. Fa alama nubayi'uka ya Rasulullah. Atëri kanë thonë, në të kemi dhani herbesin. Të kemi zotu, për qëfar për dëshëron të ashtë prapë që të zotohemi. Kale ala en ta'budullahi wa la të shikuhu bihi shejën. E para, se që djetë me e somë gjithë unë, ka thirë të vidë. Ka më ma jemë një besin që ta, do të adhore në Allahën, vetëm Allahën, në mështë të shëshoni asë gjë në adhore. O salavat il khëms, dhe që do t'i falni 5 kohëtë. Wa an tuti'u wa asarra kalimatan khafiyya. Edhe që ti bindeni, sot edhe këtu e ka thonë një fjalë që të shes se kam dëgjuar për transmetuesin thotë kështu. Au. Po qëllimi është me u bind udhëhesave se çfarë ardhën hadithe të tjera. Wa la tas'alu an-nasa shay'an. Edhe mos kërkoni asgjë për njerëz. Qala fa laqad ra'aytu ba'dha ulaika an-nafar yasqutu sawtu ahadihim fama yas'alu ahadan an yunawilahu iyyahu. Të dhe këta që kemi qenë prezent të pigam, së mi kam pon të në tërmen, që nësi i karo shkopi poshtë, pra prej kur ka qenë në bideve, nuk i ka thonë ati që ka qenë tokë, ma jep shkopin. Mirë kur ka zbritë dhe ka morë vetë. Pra kjo të rëgën se ju kam përboj këti zotime po besatimi që ja ka thonë pigamere së nësë, që nuk kam kërku asë gjë prej njerëzve. Edhe kjo është e që preferohet prej besimtarit. Këta di dhe transmetën muslimë. وعن قبيصة بن مخارق بن مخارق الهلالي أنه قال باشو اشترسمتو بي قبيصة دون صحابي وتيتر شكاثون تحملت حمالة يدت كمر برج تمض فحمالة نجونا رابش برج شامر دي كش برم بايتو مزدو فيسة مزدو فاميليا وشي كان جاك مزويته اذا مبو بايتو مستيرة شمس موردر التجاك دير تحك مار يكشتو مرات فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها. هذا كمرت بيغامير ثم كم كركو وما لاك البرج. فقال أبقم حتى تأتينا الصدقة. هذا بيغامير ثم قالوا نتشندر من إيه دي صدنا بيان ديكوش ما صدقاء. ديكوش بفاصر ويت مدينة أسا بي صواب ويت ناسيل را صدقاء. فنأمر لك بها. هذا تايب من بيس صاينة. ثم قال يا قبيصته إن المسألة لا أن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة. فسيك أظن أن قبيصة ملوب بنيرز بصري فمشترى دورة نكليوت ويسا نتري راستة. رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك. فالبرسون يرسكر راستة ات إسليك أورني برش kërë me bo pajtim mes familjeve, edhe do të lejohet me lypë deri sa ti jepet. E pasaj mo nuk lejohet me lypë mashkë. Po vetëm është sa e luan borgjën e tina. Ma rajëllun e sabët mu gja i hatun, i gjitahat ma lehu, fe hallet lehu l-mesele, hatta ju sibe kiwamen min ish. Do të dhe një njeri që i ka ndonë një fatkishësin, pasurin e tina, edhe ja ka shkatru gjithë pasurinë. Po gjithë pasurinë e tina që e ka pas po biznesin ose kopshtin me cilët ka fitu pasurinë, kështu më ratë, ka ndonë një fatkisi, një zjarë, kështu më ratë, edhe e ka shkatru gjithë pasurinë. Thotë këti lejot me lypë deri sa të arrinë prej pasurisë ashtë sa mundet me vazhdu jetën. Të thotë me bëllu që atë në dëmë, edhe pasaj mund të lejot me lypë, ma shumë. ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجة من قومه لقد أصابت فلان فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا فتظنين يلي شكا بوتيتني
varfni e madhe. Sa që thot, tre persona, pe ta formëve ti, vinë edhe dëshmojnë, do në që janë njerës të mendjes, menqër, edhe dëshmojnë që filanin e ka gudit varfni e madhe, pra nuk mundet me ja dojnë banë. Atërë thot, këti i lejohet me kërku, deri sa Allah subhanahu teala të jep, pra përmes krijesave ti, përmes njerëzve të jep, pasri mjaftu shumë, sa që ai mundet me vazhdu më të tje. Atër, ma shumë nuk i lejohet me lip. Pandaj thot, femasi wa hunne mire lmesali, janë khabisa të fesuhdun, ja kulluha sahibuha suhten. Pjesa tjetër, ose kërkesat, lypje tjera që bëhen prej njerëzve, po që kërkojnë për tjere dhe lypin pasuri, thot atër kjo është pasuri haram, cilën e hanë, suht, pra logaritet pasuri që është haram, që u fitu me haram, ose është haram në esens. Këtë hadithë të transmetojnë muslimë dhe tjere. Prandaj, vazhdo në shqe vëllë islami thot, po tërku suali lil me khluke i ehtia adhan, bi suali lil khalike afdalu mutlakan. Prandaj, thot, në përgjithsi, me praktis edhe mos me lypi krijesave fare, absolutisht thot kjo është më mirë. Gjasë besimtari këtë mënyrë po kërkesën drejtuar krijesave e zaventson edhe ja drejton vetëm Allahut subhanahu. Kjo është më e vlefshme dhe më e mirë në përgjithësi. Në gjitha aspektet. Kama qala ta'ala fa idha faraqta fansab wa ila rabbika farghab. Çish ka thënë Allahu subhanahu kur të lirohesh, atëherë drejtohu ka Allahu subhanahu, edhe vetëm Zotin tonë synoja. Wa fi sahihayn yani bi Sa'id al-Khudri قال فلان دو صحيحات عن بخاري ومسلم ترسمتوهات بس ابو سعيد الخدري وتسلي كاثن اصابت نفاقه نكو اني تسد مغوديتي ني وارفني مالي فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدته يخطب الناس وهو يقول وتدير تبي غامين اساسا مكركو ديم فتدى باش ايش ايش دوكه يليجرو نيرزو الا ثاشت يا ايها الناس والله مهما يكون عندنا من خير فلن ندخره عنكم. Thonë, o ju njerëz, pasha Allah, çdo pasuri që është të kun, nuk e mboj për vete, nuk e dëpënoj ato, mirë po ja jap ju. Edhe kështu ka qenë tradita për pejgamberit. Sa që i ka orë një pasuri e madhe, pri ploshkës lusës, apo të qëfar në njëre tjetër, gjithë mund e pa shpënda sahabë, se ka mboj të vetit. Mirë po thotë, ma innehu me një stegni, ju në hilla. Mirë po aje që mjaftohet me Allah, po i mjaftan Allahu, nuk kërkon për krijesave, sa të dhe Allahu ka mjë dhonë mjaftushëm. O men jes të ife, ju ifehu Allah, edhe i që mbron derin e ti, jarun derin e ti, po nuk ju kërkon njerëzve. Sa të dhe Allahu, subhanahu teala, ka më rujtë ato. Ka më rujtë ftyrën, që thonë djetarë, kërë e shpjegojnë këtë hadithë. Do thotë, ka mjë dhonë mjaftushëm, ose do thotë, do t'ja largëja të varfni, ose do t'jep mjaftushëm që nuk ka nevojë me kërku njerëzve. Po ai që për hir të Allahut subhanahu teala nuk e lip njerëz. E ruan veten e tij. Wa may yatasabbar yusabbirhu Allah. Edhe ai që mundohet mu treguj durushëm, po me pajis veten e tij me këtë cilësi të mirë, me këtë tipar të mirë durimin, thotë Allahu subhanahu teala i ndihmon që ti durushëm. Pra Allah jep sabër, jep durim atij personi. وما اعطي احد عطاء خيرا واوسع من الصبر فاسكت نو كيش دون ذورات ما امير اذا ما ماذا سسا صبر سسا دريم فقلت في نفسي والذي بعثك بالحق لا اسالك شيئا فرجعت فاغنى الله وجاء بخير اذا بيت انت ما بقولكم دجو ثوت ابو سعيد كتو فيال بي بيغامير ما بس كش اشكو ما كركو بريتينا thot vetën ti me këmë thonë që pasha atë cili, i cilë të ka dërgu me të vërtetën, asë s'ka me kërku prej tije. Thot edhe më këthy në shpe. Thot edhe më mjaftoj Allah subhanahu teala dhe më sjellë pasuri. Po ma mundsoj me të i kalu atë krizë, atë varfni. Pasaj vazhdo shehu islami thot Ebu Sa'idin fahima min kelami nëbiji sallallahu alaihi wasallam anna tërkë sualihi të affufan mos të gënan khajrun lehumi suali. Pra Abu Said ka kuptu për fjallë e pejgamberit, thonë se mos me lutë pejgamberin, thonë, me qëllimi që njeri ju mi mjaftu Allahus, edhe me rujtë, pra të afuf, me rujtë vetën e ti, e ftyrën e ti, kjo është ma mirë për ta. Fe idha kanë tërku suali lë embija, fi hajatihim avdole me alhajati wal faqa,
ومع عدم الحاجة يكون حراما، فكيف سؤال الغائب والميت منهم ومن غيرهم. Prandaj thot shembulli i Islamit bien këtë përfundim. Po për deri sa po shohim që mos mi lut pejgambert deri sa ata e ngjallin jetën e tyre. Kjo qen ka më e mirë dhe më e vlefshme, edhe pse njeriu ka nevojë. Është i varfër. Pra kjo, edhe pse ka nevojë që nga më mirë hiç fare mos mi lut ata për sa kohë ata që janë ngjall. Kurse nëse njeriu ka nevojë për shkak të thotë që është haram mi lut pejgambert. Edhe tjerët. Atër edhe se është rasti i atyre që shkojnë edhe i lutin pejgambert pas vdekjes tyre. Ose i lusin vdekurit tjerë, do të që nuk janë prej pejgambert. Pasaj i gjithë aftur shkelli islami thot, në një vend tjetër, fa inna suale lë makhlukina fihi thalathu me fasit. Kë njeri jo i lutet krejesave, këto, do thot ato e godasin tri gjërash katrimtare. Mefsadatu liftiqari ila ghayrillah. E para është që ai do thot po ka nevojë për dikën tjetër veç Allahut subhanallahu te. Po po shkon edhe po i drejtohet dikujt tjetër veç Allahut. Po shfaq nevojën e tij, varfrinë e tij në dikujt tjetër veç Allahut. Wa hiya min nu'i ash-shirk. Edhe kjo thot në veten e tij është prej llojeve të shirkut. Wa mafsadatu idha'i al-mas'ul. Wa hiya min nu'i dhulmi al-khalq. E dyta është thotë se e dëmton ose e lëndon personin që shkon me kërku prej tij. Edhe kjo hen te lloji që i bën padrejtësi krijesave. Po e para që ka padrejtësi ndaj krijuesit, dëmi ose pasoja e parë. E dyta që i bën padrejtësi dhullum krijesës. Wa fihi dhullun li ghayrillah. Edhe gjithashtu thotë këto ti nështrohesh edhe i përulësh dikujt tjetër për inshallah. Wa hadha dhulmun lin nafs. Këtë mënyrë të i bën padrejtësi vetes tij, vetes tonë. Sepse po i nështrohesh dikujt tjetër për inshallah, po i përulësh atin. Fa huwa mustamilun ala anwa'i dhulmi thalatha. Prandaj thotë më lut dikujt tjetër për inshallah, pikë krijesave i përfshin këto tri lloje të zullumit atë padrejtësisë. Prandaj muslimanit, cilët Allahu subhanahu teala i ka dhënë sukses me ndjek rrugën e saktë dhe drejtë, pra e din me bindje të plotë që askush nuk ka mundësi me sjell dobi e me të largu dëmet. Askush nuk ka mundësi me të dhënë apo mos me dhënë me të privu përveç Allahut subhanahu teala. Për këtë arsye muslimani gjithmonë e veçan edhe njësën Allah subhanahu teala vetëm me frikë dhe shpresë, me dashuri edhe me kërkesë, me lutje, me përgullje edhe në nështrim edhe në thot përgjërim. Besimtari pra gjitha shpresat e ti i vartë Allah subhanahu teala. Pra ndaj edhe ne lusim Allah subhanahu teala në fund kësaj teme që na jep sukses që ta realizojmë këtë gjë. Edhe mos në lejoj të mbështetemi asë kujt tjetër përveç Allah subhanahu teala, asë kujt tjetër për krijesave. Mos ta lutim asë kujt tjetër, asë kujt tjetër përveç Allah subhanahu teala. Edhe në çështjet e kësaj. E lusim Allah subhanahu teala të na jep sukseset, të ndihmojnë këtë gjë. Nëse Allah subhanahu teala është më i miri dhe më i mrekullueshëm i cili ne lutim, edhe i drejtojmë lutjet tona dhe kërkesat tona, Allah subhanahu teala është më i miri dhe më i mrekullueshëm që ne e shpresojmë edhe kërkojmë ndihmë prej tij. Allah subhanahu teala di më mirë, Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.